E një kongë shumë e veçantë që vjet po më duket nja tri herë, a katër herë u bo aktuale dhe u bo meme kështu. Hajde. Ai plumb. Ai ka vrarë shumë njerëz ai. Amo, a di si, a di si bëhet kjo përzgjedhje bëhet? Një rast që më ka ndodhë me kongën Ai plumb. Unë kish dalë konga, do me thonë, 2-3 javë, një muj, si kish që kish dalë konga. Edhe unë isha me një mramje. Isha me një mramje dhe ty kënu, tash, mua si më ka shku në men, se nuk e kom mendu që ka me u bo aq hit, ai plumb që n'dasmen tane. Edhe ulun para meje nja tre katër vetë une, do me thonë me tavolina, kështu, ulun edhe ai ma bojke mu, Unë e kqyri, tham, la hawle, qa ka vlla me mu, thash qaj ku bo që do më vrajë, ma bojke. Unë e kqyri sa zë. Qysh me knu? Si ku bo sa qysh me knu, po dhe qysh me knu kur ma bojke me gisht, thash, qa ka mër vlla, e pe thirrin, ja dikur me armate una pe thirr, thash, afro ma nga to, s'po t'ni, afro thash me afër, qa po dan? Tha qatë kongën e re ai plumb. A, tash po ka zoma. E është...